Unë dan 50.000 euro nga qeveria, por hetimin ndërkombëtar për rastin e vdekjes së Astrid Deharit nuk u bë asnjëherë. Për këtë arsye, Lëvizja Vetëvendosje të Premton organizoi konferencë për media, ku edhe kërkoi që të bëhet një gjë e tillë. Pengesë për zbardhjen e vdekjes së aktivistit të VV-s, sipas deputetit të kësaj partie Sami Kurteshi, po del të jetë qeveria e kaluar që drejtoi nga Isa Mustafa. Qeveria Mustafa gjatë një viti bashkë me ministrën e drejtësisë, në format më të ndryshme, domethënë, kanë bërë përpjekje destruktive për të mos lejuar një hetim të tillë ndërkombëtar. Pos për ish-kryeministrin Mustafa, Kurteshi pati kritika dhe për shefin aktual të qeverisë Ramush Haradinaj. Qeveria ka marrë vendim që të lejohen 50.000 euro për hetimin ndërkombëtar, po mandej nuk u ndërmorr asgjë dhe familja ka taku kryeministrin në 7 nëntor. Tani janë 2 muaj e gjysmë, edhe as familja, as avokati nuk kanë asnjë përgjigje zyrtare nga organet kompetente. Familja Dehari, përmes avokatit mbrojtës Tom Gashi, ka dërguar 2 kërkesa, një në Ministrinë e Drejtësisë dhe tjetrën në Prokurorinë e Prizrenit, për të pasur kopje të provave të dërguara në Zvicër, por sipas Kurteshit nuk kanë marrë asnjë përgjigje. Aktivisti i Lëvizjes Vetëvendosje Astrid Dehari ka vdekur në nëntor të 2016-ës në rrethana ende të pasqaruara në qendrën e paraburgimit në Prizren.